Keni pa njeri subhanallah këtë botë i merr vesh senet. Për shembull thot, mos hin të kuqe se çka ishin policët. Çka të bën polici? Dënim. Dënim me pare. Sidomos kur ti t'jap shenjë dikush kujdes se ka polic, apo? Pse e kupton ti? Se e kupton se dush me nxjerr pi kuletës pastaj, apo? E ai i cili Allahu xhelle ve ala të shef në vazhdimisht, si ka mundësi njani me ardh me thon, o gjatë qysh ti lan be gjunahet. Është shumë e thjeshtë more kjo punë. Qysh ti qysh ti pe marr renin komunikacion. Qysh pe marr renin? Po ama ato kanë nuk kamera aty. Me po të përcjell ai me radar apo? Të marr. Po kjo është njeri, ai mundet me kap gjumi. Ai sa njeri ka përcen polici të fletë. Ai e ka mojt tutën gjithë ditën. Se mos po e dënon, apo? E kur i thu këshire, Allahu xhela na shef. Allahu na përcjell. Allahu ti din, ti din lëvizjet, të din frymën. Si ka mundësi pastaj dikujt me ju kompliku qysh lihet gjunahi? Shumë e thjeshtë qysh lihet gjunahi. Po të shef ai.